Mësoj zhyrimet. A e që lëshon parlamentin është anarkist. A e që tha Republika e Re, thash, mos më zoti Basha, se Republika e Re është revolucion, a mund se na ka mytë tjetër kush me 7 revolucion në Shqipni. Por, me sa duket, unë e kisha pas gabim, te ka i bulevardi skuqur, po këtë e shef drejtësia më vonë. Nuk mund t'i shpëtoj as kush në këtë vend drejtësia. Ure, Hani do të ramën ju, apo jo, kjo pytja. Që nesë du me hongër ramën, që jemi kanibale, po nesë jemi kanibale, avokat. Jo, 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 jam në kuptimin nga. Ure, Hani do të ramën ju. Të ludem avokat se s'njo për kanibale. Jo kanibale, jo në drejtimi e të ngrëndit në nga pikpamja këshu gastronomi dhe vla. Ure politikisht, hani do t'ju këta vërë. Po aje është imbaruar. Se ma se për tëtë kod basha të vërë. E di pëse... Po që, ka ja 2 vjetë një dhonda që është imbaruar. Rama ka një merat tani. Se në qëfë se kemi instrument, Rama ka një instrument. Ka kërëar dhe imash të ri. Ka kërëar dhe imash të ri. Ka përde mjeve, zonë, përde mjeve, zonë. Në kul mile fuqis. Shikot, kjo është pytje që duhet... Do meritonë një Ligi parashikon që presidentin nuk hynë burg, e vetë mja shantë që e shpëton Ramën mos për shkunë burg, gjatë kohë si do hapen apsirat, e reformës drejtësi që edhe ju e keni prek para 3 vjetë, shketë thonë, do 9 vite, ju e keni thonë, këtu në studiët e zhejit, do 9 vite që ti implementohen, e ke thonë apo jo? Pra të kam ndjekur, ja ke thonë tu, që kuta, e ke thonë tu, lepse edhe sinkronër. O, gjusë në ta copyrightin të jo, për s'ka problem, për problemit, jemi këte kjo pjesa këtu. Me Ramën që do bojë. Rama që do bojë. Do presi institucionit si do të abij president. Gjuzi do të abij president, Ramë. Po presi të shpëtoj president. Nga sot, dhe i sa të bëjt president. Do shkasi. Rama ka një shansë të shpëtoj nga kjo gjurulti që ka bërë që ka përzën nga Shqipëria 330.000 njerës. Gjuzi, ka vetëm një shansë të shkojnë president që mos të ketë përgjësi si pasoj kushtetutës që e mbronë që të hymë burkë. Nërëshe është kontingent burgu. Ava, ti do më dhe të emision pas këtë tino. Kjo është... Në bërë dhe tua shonë, ti e voton për president në Ramën. Asnjëherë. Ti sa me... Unë nuk votoj president edhe vetën time. Dhe përse votoj për të regojnë rrugën se si shpëtohet. Zhej. Edhe këndimë.